Po, zonja kryetare, faleminderit. Nderuar koleg deputet, pa asnjë diskutim që është një moment i rëndësishëm që të diskutojmë në momentin që institucionet e pavarura flasin dhe japin komentet e tyre për mënyrë të veçantë për ekonominë e vendit. Sigurisht ne jemi shpresë mëdhej dhe presim gjithmonë me padurim që mënyrë të veçantë Banka e Shqipërisë ta bëj këtë gjë, sepse kush mund ta bëj tjetër veç saj? Ne nuk kemi asnjë iluzion që klubi Batakçive këtu prapa ta bëj këtë gjë. Dhe e dim shumë mirë që do përpiqen të bindin shqiptarët që është më mirë të paguajnë 2600 lekë një litër naftë se sa ta paguajnë 1800 lekë sa në Maqedoni. Se është më mirë kur paguajnë më shumë. Edhe është më dobishme, është më gëzim për qytetarët. Por, rastin konkret, ne nuk duam të shikojmë Bankën e Shqipërisë si dam në shoqërimit të qeverisë, absolutisht jo, sepse ne nuk mund të pranojmë që borxhi i jashtëm bie, ndërkohë qeveria merr në fund vitit 700 milion euro eurobond. Ne nuk mund të pranojmë që të dëgjojmë këtë lloj bisede. Zonja kryetare, ka mundësi të ketë qetësi sa? Ju lutem nderuar koleg deputet, qetësi që dëgjojmë kolegun. Dhe gjithashtu, ne presim pa diskutim që në momentet kaq të vështira ekonomike, Banka e Shqipërisë, e cila ka në rreshtin e parë misionit të saj, kontrollin mbi çmimet, të jetë edhe aktive, të jetë dhe një oponente teknike, shumë e fort, e papajtushme, dhe kemi syt nga ajo si që kanë në gjithë vëndet e tjere. Por, të shikojmë mesajë e rozë, të një Shqipërie që nuk ka lidhe me Shqipërinë reale, një Shqipërie ku ikin qindra mire njerës, një Shqipërie cila është më pak atraktive në rajon për të regjur bizneset, një Shqipërie ku nuk hynë asnjë biznes i huaj i rëndësishëm, pra një Shqipëri e cila i shkon borxhi 106.5%, e ku thirrjet për ta deklaruar borxhin e vërtet vinë nga FMN-ja, ne gjitha këto presim që në mënyrë normale t'i bëj Banka e Shqipërisë, ka autoritetin, ka kompetencë profesionale, i ka gjitha mundësi ta bëj. Sepse është provuar jo në Shqipëri, po në vende shumë më të forta se Shqipëria ekonomikisht, që kur neglizhohen dhe nuk ngrihen alarmet kohën e durë, dita e kolapsit vjen nga sot në nesër dhe nuk mendoj kur që ka në një që ka iluzioni një Shqipërie shumë të fortë, solide e të patundur ekonomike, cilë do të qofshin truket me shifrat që mund të bëhe. Ne sigurisht e kemi shumë qartë që në këtë moment edhe për çmimet që është momenti më delikat nga gjithë, ekonomik është dita për të bërë sot. Sepse dihet që alternativat e komunizmit kanë qenë vetëm tre, ose mbyllje e gojës, ose largimi nga vendi, ose prehja në dhe, pra mos ekzistenca fare. Pluralizmi dhe demokracia në ndihmon që të kemi të instrument shumë të madh, të mos mbyllim gojën, po të hapim gojën. Dhe gjithë bashku në parlament, por institucionet e pavarura, që kanë dhe qetësinë, kanë dhe distancën e duhur, për këta bërë këtë gjë, duhet ta bëjnë sot, se sot është koha e duhur, pasi këmbanat po gjëmojnë në të gjitha drejtimet dhe janë të qarta. Të qëndruarit e të përkundurit në për iluzione të marra që vetëm i bëjnë shërbim pushtetit ditës, orëve të më shumta për të shtyrën pushtet, apo marrëzive që kanë asnjë lidhje me realitetin, as ekonomik, as punësimit, që hidhen në këtë sallë, sigurisht duhet të refuzohen. Dhe ne me zipresim që argumentet fort e solid edhe të verifikuar e të certifikuar të na vinë nga Banka e Shqipërisë. Në këtë mënyrë, alarmet ngrihen kohën e duhur dhe tragjedit parandalohen. E tragjedi më të rëndë se sa tragjedia ekonomike, nuk kemi se çfarë të kemi. Dhe historia e shqiptarëve e ka provuar se çdo të thotë tragjedi ekonomike. Ndaj, situata është ajo
me komplikuar si kur në njëherë, asgjë nuk është në vi, në vi dhe të qetë janë vetëm arkat e qeverisë që mbushen nga xhepat e qytetarëve, edhe arkat e oligarkëve që mbushen e fryen si kur në parë. Të tërë tjerët kanë vetëm, u kanë betur vetëm i zgjidhje të ikin nga Shqipëria. Dhe pikërisht për këtë situatë, më shumë se dramatike, pra e të një tragjedie të vërtet, ekonomike dhe sociale, është koha për t'i thënë dalë sot, dhe ne duam, dhe presim të interesit më të mirë tyre, të interesit më të lartë publik, sepse, thash, e keqja ndalet sot. Nesër është vonë, dhe nesër nuk kemi nevojë më për asnjë apel, s'kemi nevojë asnjë këshill, se pastaj kaosi është ai që merr fjalën. Faleminderit.